Ndërkohë në Bruxelles, kolegja Euronews Albania prej ditësh po ndjek, mund të themi edhe heshtjen zgjedhore, por edhe zgjedhjet që janë kryer në 3 ditët e para. Ndërkohë, Hortensa, të përshëndes. Si ka shkuar ditën e sot me procesi ku 21 vendet dhe qytetarët e tyre do të shprehin vullnetin e tyre me votë ditën e sot, me si ditë e fundit e këtyre zgjedhjeve? Alba, të përshëndes, është dita e fundit e procesit të zgjedhjeve, por e para për qytetarët në Belgjikë që të votojnë dhe që prej orës 7 mëngjesit qendrat e votimit janë hapur ku një numër i lartë i qytetarëve janë drejtuar. Është mjaft interesante procesi i votimit, i cili në fakt ka nisur, duhet thënë, 2 javë përpara. Në çdo qytetar këtu në Bruksel, në Belgjikë, u shkon me postë një letër në të cilën janë të printuar të dhënat e tij dhe qendra e votimit në të cilën duhet të drejtohet ditën e votimit. Qytetarët kanë letrën në dorë në momentin që paraqiten në qendrën e votimit dhe së bashku me kartën e identitetit shkojnë për të votuar. Më pas për të pasur një vul më në letrën e që ka shkuar me postë, vendoset një vul ku tregohet se ajo vul tregon se një qytetar në fjalë ka kryer procesin e votimit, por nuk përfundon me kaq, pasi kjo letër duhet të ruhet. Ju mund ta shihni në fakt dhe teksa ne raportojmë që të gjithë kanë një letër në dorë. Kjo letër duhet të ruhet pasi për çdo problem që mund të ketë sistemi, duke qenë se votimi është elektronik, për çdo problem që mund të ketë sistemi, personat e autorizuar shkojnë në banesën e një personit në fjalë, një qytetar që mund të ketë hasur probleme me procesin e votimit dhe kërkojnë të dinë, të shohin fletën që ka ardhur me postë në të cilën është vendosur vula, për të parë nëse personi ka votuar apo jo. Kjo përgjithsisht ndodh në momentin që një qytetari nuk i del emri në sistem apo sistemi ka probleme dhe për të parandaluar atë marrjen e gjobës që është e konsiderueshme nga 150 në 200 euro në disa shifra mund të jetë edhe më lart. Personat e autorizuar që trokasin në derën e qytetarit shohin letrën dhe për të parë ka votuar apo jo. Nëse qytetari ka letrën në banesë dhe është e vulosur, do të thotë që çdo gjë është okay dhe sistemi duhet të rregullohet dhe duhet të merren. Është çështje që i takon autoriteteve, por nëse një detaj kapet pa letrën. Po, një detaj që mund të na sqarosh për teleshikuesit. A ka fluks, pra ka njerëz që vinë radhë meqense kanë qenë orët e paradites apo është, mund të themi, një lëvizje permanente e qytetarëve që u drejtojnë kutive të votimit? Nëse do të bëjmë krahasim me vendin ton, ku procesi nuk është elektronik në të gjithë Shqipërinë, këtu procesi është elektronik dhe në fakt në orën 16 mbyllet procesi i votimit në Belgjikë. Kështu do thotë kanë mbetur shumë pak orë për të ardhur dhe për të votuar. Por në fakt ju mund ta shikoni që ka lëvizje gjatë gjithë kohës. Qendrat e votimit nuk janë shumë larg nga njëra tjetra, ndaj dhe qytetarët nuk kanë pse të ecin për disa minuta për të ardhur në qendrën e votimit. E kanë të gjithë detyrimësh obligim këtu në Belgjikë për të votuar. Dhe në ajo çfarë kam vërejtur, numri më i madh i qytetarëve tashmë kanë shkuar në qendrat e votimit për të votuar. Shumë pak prej tyre mund të kenë mbetur, siç e thash, është në orën 16 mbyllet procesi i votimit dhe na ndajnë vetëm 2 orë nga mbyllja e tij, kështu që duhet të thënë që një numër i konsiderueshëm i qytetarëve në Belgjikë tashmë kanë hedhur votën e tyre, por megjithatë kjo mbetet për të parë sepse nëse do të bëjmë një krahasim me zgjedhjet në vitin 2019. Po, mund të bësh deklarimin dhe pastaj të kalojmë sa i përket exit polleve dhe nëse ka atje sondazhe se kush nga forcat apo kahjet politike mund të dominojnë në këto zgjedhje. Nëse do të bëjmë krahasim në vitin 2019, pjesëmarrja e qytetarëve në Belgjikë ishte 90%, kështu që do të shohim nëse do të jemi ende në këto shifra. Po, ndërkohë sa i përket mund të themi sondazheve apo exit polleve, kush mund të jetë, cili ka politik mund të jetë, mund të themi më dominant sipas parashikimeve për të fituar në zgjedhje apo për të dominuar Parlamentin Evropian. Në fakt, sondazhet jo vetëm këtu në Belgjikë, po dhe në të gjitha vendet anëtare të Parlamentit Evropian që kanë kryer sondazhe rezultojnë në të njëjtin fitues. Partitë radikale të djatha mendohet se do të marrin 25 deri në 30% të votave në Parlamentin Evropian dhe sigurisht një shifër e tillë do të shtojë akoma dhe më shumë ndikimin në politikat e BE-s të partive të djatha, ashtu siç të fakt sondazhe rezultuan të tilla që para nisjes së procesit të votimit. Pritet që pikërisht të jemi në këto shifra ku partitë e djatha të jenë ato që do të kenë fitoren historike të tyre. Ndërkohë kanë qenë 4 ditë zgjedhje në Bruksel dhe jo vetëm, ndërkohë kur pritet që të dalin rezultatet finale, pra ditën e hënë do të jenë në paradite apo do të jetë për një proces që do të marrë kohën e vet për të nxjerrë rezultatet përfundimtare.
Ditën e nesërme ne pritet të kemi rezultatet përfundimtare të procesit të votimit. Këtu në Belgjik do të kemi disa rezultate paraprake pas mbylljes së procesit të votimit, por rezultati përfundimtar do të jepet ditën e hënë, ku do të shohim se nëse këto sondazhe që janë publikuar kanë rezultuar të vërteta dhe cila do të jetë ajo parti që do të marrë numrin më të lartë të votave në Parlamentin Evropian. Faleminderit që ishe në këtë raportim të drejtë për drejtë nga Bruxelles në këtë qendër votimi.